Për më shumë se si po ecën procesi rinurimit të votave, do të lidhemi tani me gazetarin ton Ardit Hoxha. Ardit, përshëndetje. Si po ecën procesi rinurimit, sa kuti janë rinumruar deri tani? Ka ecur me ritme të shpejta në fakt procesi rinumërimit të votave për qarkun e Durrësit, pasi që prej orës 10 kur filloi ky proces, deri në këto momente janë rinumëruar 70 kuti, por nuk ka pasur një ndryshim të rezultatit në fakt, pasi nga këto 70 kuti të cilat janë rinumëruar, Partia Demokratike rezulton që të jetë me 20 vota minus, Lëvizja Socialiste për Integrim ka rikuperuar vetëm 2 vota dhe Partia Socialiste ka humbur vetëm 3 vota. Pra, deri në këtë moment nuk ka ndryshime të cilat mund të çojnë më pas edhe ndryshime në shpërndarjen e mandateve, pasi siç e kemi thënë edhe më herët, për mandati i 8 i Partisë Socialiste dhe mandati i par i Lëvizjes Socialiste për Integrim vendoset vetëm nga 136 vota.